Sekretari politik i Partisë Demokrate Genc Pollo së bashku me disa mbështetës së tij kanë hedhur poshtë akuzat e grupit të Dashamir Shehit se po privatizojnë partinë. Në një deklaratë për median, zoti Pollo ka bërë të ditur se nuk ka asnjë argument për shtyrjen e kongresit dhe se konferencat e degëve janë zhvilluar sipas rregullave të miratuara kolegjalisht edhe nga zoti Shehi. Duke hedhur poshtë dhe akuzat për shpërdorim të fondeve, zoti Pollo është përgjigjur edhe për pretendimin e grupit të Shehit se ai po bën lojën politike të kryeministrit Meta. Sa për padinë e huajtur nga opozita e vjetër dhe mediat e saj, se ne bashkëpunojmë me qeverinë socialiste. Përsëri nuk sillet asnjë provë përveç çështjes së ezauruar të emocionit parlamentar. Dua të kujtoj këtu se kam qenë personalisht unë që dy ditë pas 24 qershorit, pikërisht në këtë vend, kur ne ishim konfirmuar si forcë tretë, ndërkohë që Partia Socialiste ishte ende e pasigurt nëse kishte kapur majorancën, pra ishte unë që deklarova se nuk jemi të interesuar për koalicion me të majtët. Për çudi për këtë u kritikova nga ndonjë përkrahës i Shehit. Tu do jemi dhe nesër dhe çështjet e lidhjeve dhe të aleancave do i qimtojmë dhe më tej. I pyetur nëse do të jetë dorëheqjen, Pollo tha se priste që zoti Shehit i kërkonte këtë në selinë e partisë dhe jo në sallat me qira të hoteleve të Tiranës.